schon die Idee gegeben. Ja, mal sehen, wir haben den Gefühl, wir haben dann geklappt. Die lassen nicht los in Minecraft. Da tut ja gerade so ein Spiel in der vom Bock da mal reden. Und so hier, bitte ich noch gestorben. Da kommt Boss in die Stufe, auf der was ich dann hier. Kommt Boss, packt sie Buche. Kio kann mir nicht mehr reden. Ich glaube, Boss nicht mehr mit mir. Das ist ein Mädchen, das ist das Schka. Też do ciebie mówimy bania. Przesłuchajcie cię policzajki o video. Jaką bombę. Do odna bomba ksit kot. Video. Pse kopun. Do odpun gaćpi. Mua më pëlqen shumë kjo luj. Kur e kam kjo luj në fillim, njerë nuk më pëlqeju. Dirë sa jam mora anën. Pastaj më pëlqeju shumë. Dhe sa shlidit, e kam instaluar një luj, që le quhet Landcraft. E kur e pa në fillim, tha keqe, keqe, pastaj fillim instaluj. Është një lojë si Minecraft dhe qysh. Jo Minecraft dhe mos si Minecraft dhe qysh. Mua më pëlqen shumë. Ko dhe shka, më më të qitë zombi, më më të më të qitë kofsh. Që, kuj ki vizet kom. 16 viz jam. Të zonë me morë që hape më një ukë. Këtu një shpatë që të mbysim. Shiko një shukë. Shiko se si të turët. Ha. Shukë zdi që shë banjon. Këtu të bëjnë palidhje të gjysh. Qështu. Ne du të nëjsh kuzhinë, salon. Salonin du të bëjnë drejtë më këto. Pëse është edhe këtu një kaftu, këtë stufa. Ne du të jetë bashkë me salonin. Ndojmë. Këne kjo në tjetër do të jetë kuzhinë. Kjo këne jonë. Ndërsa kjo tjetër do të jetë salon. Lidi pa një problem. Ai monte. Zdi se a i boni dhe ja kishtë mu shumë unë gjak e nuk ju nalë ki gjoki e shkoj vilë të miko. Të të tja bëjmë djen që të dalim në kuzhinë. Që është dojnë mësë në lafë zotë i pa dirë. Salon. Im. Të rrushë më të porë. Shukë e qajnë e këto përpune. A dhe mushë në beton. Kësi në beton, kësi blokat borë.
so duket në mirë shpia. Mështë të jetë bërë e kësine. Të jetë këtë barë. Qërëm jashtë mëshëm më në gjitë dhe disa shkollë. Për ju është besoj se është rafsh. Nëllë, po rafsh koka. Shikojmë këtë barë. Shkruni a këtë në komendë. Është më mirë të në më kështu, apo bardhë. Kjalloj, më ka pëlqy shumë. Që zdi si sa herë më t'ja thonë. Në këtë lojë më është më lijovë, atë në kështë më lujtë më tjertë. Muna me mbotre, mbotre ime është në klasë parë. E va din këtë lojë shumë mirë, më lujtë. Si tja bëjmë tash me këtëm. O, veç pak talë. Rekom, sepse më bëmi e këtu, a i fill dërë floka. Shë duhet këtë barë. Këtë lojë mu më shave më fëtëru. Në ti tash, jem konë të bëgë, po pasaj duve ajo në gjoja. Që shukë, e në qëmë. Saloni e përduket mirë. Tash kuzhinën. Op, op, op. Një, mirë. Njëja për ikë në këjtë. Sepse kështu. Njëja për do të me ikë njëja kështu që më mirë. Ikëm njëja këjtë. Dhe të fillim është një. Shkruaj në koment si të ndjesh emrin të familjes. Më pëndukët shumë një që jimë të bëmë.
Assure es sehr bank tonne. Per me ti da den per mas me ti türen. Da men Jesu loit. E kam ne program, e cila quat Mobizen. Atë e kam parë vetë, nuk më ka të reguar s'kush. Shkoni shukë sa mirë bë. Shime pas pak dhe zëtë në e qisë në në në.